Unë pas siguruar. Pacientët që do të paraqiten tek mjeku i familjes për të përfituar barna me rimbursim, që nga muaj i shkurt në Tiranë nuk do të marrin më një recetë, por një kod 5 shifror. Me të do të paraqiten në farmaci, mjeku të dhënat e qytetarit dhe ilaçet e përshkruara do t'ia përcjell elektronikisht farmacistit. Monitorohet skaden se barit, numërsirë se barit, mjekimi që përfiton qytetarit, përfitohet në mënyrë më të sigurt, me cilësi më të lartë, sepse një recetë e përshkruar nga mjeku duke pasur mundësinë e recetës elektronike plotësohet duke zbatuar protokollet e mjekimit që kanë, pra monitorohet zbatim protokollit, eliminohen gabimet në informacion nga mjeku dhe farmacisti. Gjithashtu receta elektronike, sipas specialistëve të Ministrisë së Shëndetësisë, shmang abuzimin. Në shkrim elektronik, pra është një tipar i recetës që ka mjeku vetëm ai mjek ka atë USB në shkrim elektronik, që më të saj bën të vlefshme recetën që sapo ka përshkruar ai. Pra struktura përgjithëse për ndaluar abuzimin nëse ka, e ka më të qartë hartën se çfarë ndodh duke pasur një sistem të tillë. Të gjitha etapat për shkrimin e mjekut, ekzekutimi në farmaci, rimbursimi të receteve nga drejtoritë rajonale të fondit, janë të monitoruara në çdo etapë. Receta elektronike fillimisht është pilotuar në Durrës dhe gjysmën e parë të vitit pritet të shtrihet edhe në Elbasan, Fier, Vlorë e Korçë.